Pas largimit përfundimtar të regjimit militarist të Beogradit nga Kosova, vendin tonë vizituan personalitetet e larta të bashkisë ndërkombëtare e veçmas ata që kontribuan që sot populli i Kosovës të jetojë i lirë. And I pledge that you will grow up with America at your side as you seek to build a better Kosovo, a place where your own children and those of your neighbors will grow up and grow old in peace. Dhe unë ju premtoj se ju do të rriteni me Amerikën për krah juve. Mr. Milosevic wanted to keep control of Kosovo by getting rid of all of you, and we said no. Zoti Milošević deshte të mbaj kontrollin e Kosovës duke ju nxjerrur të gjithëve nga këtu, mirëpo ne I tham jo. Mendoj se ne kemi ndihmuar që të ndalet një e keqe e madhe kundër popullit të Kosovës që bëhen nga forcat e sigurisë dhe politikës shtypse të Miloševićit dhe bandave të tij në Beograd. Mendoj se duke ndalur këtë, ne gjithashtu kemi ndihmuar vendet fqinje që të vazhdojnë rrugën e demokracisë. Mirëpo, mbetet shumë punë për të bërë. And then we want to offer a future for the whole of Kosovo. Dëshirojmë që Kosovës t'i ofrojmë një ardhmëri të ndryshme, që ajo të jetë pjesë e Evropës, e familjes evropiane. And the prosperity that comes from being part of Europe. Aleatët amerikanë erdhën në Bosnë dhe në Kosovë, ne erdhëm këtu bashkë dhe ne do të dalim nga këtu vetëm bashkë. Qëllimi ynë është që të presim atë ditë ku paqja do të përqendrojë, kur autoritetet lokale të zgjedhura në mënyrë demokratike do të marrin përgjegjësinë e plotë, kur forcat e NATO-s do të mund të kthehen në shtëpinë e tyre.